edhe unë i them, unë nuk duhet të përfitoj, për kam nevojë për atë sa të ambuloj familje, 2005. Si ka profesori dashuris. Me ardhë aty me të thoni i dhvapë. Pas tonit. Dhe me bo paqe me ty. Waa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 a
Mirë jemi s'pak. Po nuk e bëj plastik. Shumë mirë. Jo ke buza, jo ke buza. Jo më një herë atje, kështu. Sen, a vishen ideja me Vlonit. Tash me këtë dashuri sekret. Ideja me Vlonit se të se paske bukë këto po të me me. A ishte për paqe, është i bardhë. Për kërkumajnë, tash me shukë të kreveti. Sa këmë sunë me Vlonit, po a ishte... Stat, ama tash e të kreveti. Talot e kujtë, edhe hek. Dije që e nga prish nëse hek shto. Kretë heki, nëse hek shto, dije që e më kur s'ke me full. Oke? Nëni? Ti e dhe në shumë gjumë në pati të bështi. Profesori dashurisë, njeri që ka përvoja. Ju ka kopë grisa që që ka bërë.